Izolimi i Eglës vazhdonte të përflitet në rrjetet sociale, e kjo për faktin se mbrëmjen e dieshme u injorua fakti që Egla ishte fotografuar jashtë Big Brother, duke ecur rrugëve të Tiranës. Moderatori Ledion Liço u shpreh se Egla ka qëndruar e izoluar 48 orët e fundit, duke treguar edhe pamjet nga izolimi i saj, ama pamjet që qarkulluan në rrjet nuk u përmendën. Për këtë ka reaguar dhe vllai i Ul Dedës, Mario Deda, me anë të një story në Instagram ku shkruan se 48 orësh i Eglës në dhomën e bardhësh mashtrim, teksa publikon një foto tjetër të Eglës duke hipur në një makinë.